Fshati Humelic, njësia administrative CEPO, i vendosur 15 km larg qytetit të Gjirokastrës, është një zonë rurale e cila aktualisht ka 50 familje. Banorët e cilët kanë mbetur në këtë fshat merren me bujqësi dhe kjo periudhë tani përkon me punimin e kopshteve të tyre dhe me mbjelljen. Shumica e banorëve të këtij fshati janë pensionist, të cilët e përballojnë me ato pak mundësi që kanë. Ndonse banorët merren me bujqësi, ka shtëpi shumë të bukura, por janë të mbyllura. Shumica pasi ky fshat po vuan shumë mungesën e të rinjve, ku pjesa më e madhe e tyre kanë emigruar për një jetes më të mirë. Fshati tani s'i themu në njerëzit kanë ikur të gjithë të rinjt. Plejt kanë ngelur këtu. Çdo bëjnë plejt. Kush ka një lop, kush ka një dhi, kush punon në një bostan ashtu. Ja. Po dita ja, diellës mirë kalojmë po. Po jemi vetëm. Ne kanë ikur fëmijë, vam 30 vjet vetëm ne këtu. Ja di një çdo bëjnë, do të zëti të dy. Tani pak janë se kanë ikur, pak janë nga neve nga raca jonë 4 shtëpi kanë ngelu. Ishin një 20 e ca shtëpi, 4 shtëpi kanë ngelu. Kanë ikur tërë, po dhe të tjerët ishin shumë, ishin një 20 shtëpi, një 10 janë. Ishtë gjë, ja, mbjellim në një barbunje, shtu, në një kjepa, i që gjë. Dhe to si mbjellim do, si punojmë do. Nuk shikojmë asë një për atë, asë një. Mos më fol. Me çfarë merren? Me se, të mirë, me një gjë, vërdall shtëpis. Vëm na një kjep, na një domat, në bjarë, edhe në dhipur, brëta. Merreni me të mbjella? Të mbjella na 20 rejnë domat. Ska rini, ska me qytet, në rini të ketë me fshatër. Ta ka ngellur vetë mosha e tretë këtu në fshatër? E katër të fare, që tretë, largë. Na fëmijë, po largove na fëmijë. Spirit. Si është një ditë në fshat e zakonshme, më i vajzë e zakonshme, bëjmë të përdiqmet. Me qëfar merin e juve? Unë për shëmbull jam pensionist, për shëmbull. Edhe punë të rënda nuk bidot, jam merë me këto, jo, kopësht e një qëka të kse në tyre. Qëfar mbillë? Oqë mbillët në pranverë, të gjitha i mbillë. Të gjitha, pa përjashtim. Që po t'i kemi mbillë, mirëmëngjes. Edhe hudrat i kemi mbjell, bëhemi gati të mbjellim dhe të tjera të kur të nxehet pa koha. Këto janë të gjitha. I shtëpi ishim rreth 70 neve apo 80. Ja 300 sa ishin. Duhet të ishin 300, 350, ai duhet të ishin. Rini nuk ka. Rini jemi vetëm neve tani, ja unë e plaka. Ska rini këtu, janë ja dy fëmijë të vegjël këtu, një çoban që ka ardhur nga lart dhe ai ka dy fëmijë, edhe gruan e katëre, do më thënë rini në qëse do të quash. Të tjerë nuk. A rinia ka fluturuar, ju ka ikur. Ja, unë të gjithë të mitë, unë të gjithë, që të katërt janë të gjithë, atyre anë vetë, në përbotë. Fshati Humelic dhe banorët gjallërohen vetëm në muaj të verës, ku fëmijët e tyre kthehen nga emigrimi dhe më pas pjesa më e madhe e vitit ngelet e zymtë.